Janë shpallur tashmë fituesit e 2 projekteve që do të rijetëzojnë dhe rikonceptojnë vilat qeveritare në Velipoj dhe në Vlorë. Përfaqësuesi i studios arkitekturore, fituesi i projektit për Vlorën, duke bërë prezantimin, tha se ishin 3 pyetje me të cilat u ndërstafi gjatë përgatitjes së projektit. Pse duhet të vinë këtu turistët? Çfarë mungon Shqipërisë për momentin? Dhe plani i biznesit si arrihet kjo? Përbërësi i parë sipas studios arkitekturore është se kemi të bëjmë me një gjurmë të vogël dhe një numër të vogël dhomash që do të thotë më pak rëmuj. Kjo është zemra e projektit. Ideja është që duam të ndërtojmë 2 struktura me gjurmë të vogël ndërtimi. Të gjitha ndërtesat që rrethojnë janë 8 deri në 10 kate. Sipas studios, mundësia është për të pasur një hapësirë monumentale me lartësi më të madhe, por gjurmë më të vogël ndërtimi, por që sheh nga perëndimi dhe do të jetë një lloj siluete që vën në kuadër pamjen. Mësohet se do të ketë një pishinë që bashkon ndërtesat. Përbërësi i dytë të jetë ekskluziv, pra të tërheqë udhëtarët dhe një audiencë të re të turizmit, e jo domosdoshmërisht dikë që është interesuar për luksin e mermerit dhe Ferrarit, por për luksin e përvojës, pra për përvojë ekskluzive. Ndërtesat do të jenë të thjeshta, dhomat me hapësirë, secila dhomë ka 2 kahe, shëlindjen dhe perëndimin e diellit. Punimet do të jenë druri, përbërësi i tretë që jep gjithë gjës një bazë ku të mbështetet, është e shëndetshme, pra është një hapësirë që të rigjeneron dhe këtë e kemi kthyer në një qendër për shëndetin, jo një klinik për ata njerëz që janë të vetëdijshëm për kujdesin dhe shëndetin. Sipas Monitor, janë propozuar disa shtëpi në pemë që rrethojnë dhe që janë të trupëzuara në pemë. Në fazën tjetër mund të ketë ndërtesa rezidenciale, duke qenë se hapësira është e madhe dhe kthimi i investimit vetëm me projektin fillestar është i ngadaltë.